Рама тупить Зеленським, как Кремністрія. Акціон! Рама це про мій ситком. Гайбо, мій фанінею. Секретінти. Фуду меком немає. Мен сікуваш мед дянце на... Пайорло, йопо. А, хто бога пас. Мед майте не кіна. Нейсе. Ком пер солідарзирім. Солідарзим? Рама си ю сен. А пра? Kom po të qëtë të luftë e rëni. A po ma në nësikë. Të të luftë pëlla, të qëtë pëmë... Sa të të qëtë mesh me potinin. Morbesh. Sa Gjermon ke bra, ke bra në Gjermon anë. Ne ke në luftë me rësi mëlla, të qëtë... A me se i sërës për nëse. A të bëmë i resë mirë. Gati! A e pëdore në sërës? Ta koni duat, a ty... Shikoti në zogu, në zogu... E me shëndajt! Oj. E, mërcel, mërcel. Të të kom morë, të ja pastoj, se kom lëmë zyra. E, vërë. Se ke i desi është. Po, e mërëvesh. Po, e për të cem, brrë. Betëm kujdes, se... Të ke furë, se... Ti e për shumë puqi dhe ma thonë, imaginojë. Po, për shkeme se kamerak betën atë punë, për hapë. Ti betëm, asho. Që t'marajnë punën... Mirë, po të dhemë, t'i apë shështarëve t'uj ato që do t'ja punë, e di që bojnë dhe bojo, nga 10-15 metë rusë, i ka me grushë sa, dhe më tokë, dresh, gëldau, t'u kap të thyrë tankën me grushëte. Pa. E këtë, dhe më tonë, është pa me rakë, shë vetëm kujdesë. Pa. Pa pa mi, se që pa mi. Nga jërëm gjysore i putë në njishë, ja këtu ka. Këtu është zyra jërë që këtu punoj unë, kër bojmë shu, da. Në kërë ke përësin. E ke këtu mre në Libërt, të ku më shtilë me në Triban. Më regla është për në Dogan, për në raport e kamarë. Sa që e fiti, ke me në Triban, për të temë, asë unë së një, imaginohet. Imaginohet ta një qeni antit të shkëtinë. E në ullu atë në minerë, dhe të bëjmë i qikë më betë. Filoni bëni qikë më betë, kod aksion! Misë në qijetëm. Po që bët, mirë në gjo, këshus, që për nga shpia, mirë, mirë këni qenë. Që bët, ke morë... Pa mirë, mirë, shëqyrë, këtë është zëtë mirë. E për dërrishë, mirë. Regu, stop!